Para se të vit tek pyetja direkte, do të them dy gjëra shumë të thjeshta për raportimin e drejtuesit të SPAK-ut. Për mua ishte raportim i një njeriu të përgjegjshëm, i një shërbëtori publik, i cili me përgjegjësi maksimale shkon për të raportuar për vitin paraardhës, për vitin 2023, për krejt punën e institucionit i cili ai drejton. Dhe mua s'ka bërë asgjë tjetër veçse më ka forcuar edhe më shumë bindjen se SPAK-u dhe organet e drejtësisë janë gjëja më e mirë që i ka ndodhur Shqipërisë për 35 vitet e fundit, për sa i takon luftës së pakompromis kundër korrupsionit. Tani, për ta lidhur këtë me pyetjen tuaj që bëhet, që s'të pëlqen. Jo, më pëlqen çdo lloj pyetje, sepse asnjë nuk ka pyetje të keqe, është parim bazë ky, sidomos për anglosaksonët. Nuk ka asnjë numër njerëzish të cilët bëjnë paradë, siç e referoni ju, besoj ke fjalën për hyn dhe dalin nga SPAK-u, të hyn dhe të dalin sa herë që të jetë nevojshme për dhënë informacion, për të dërguar SPAK-un, hetuesit, BKH-n, të gjithë autoritetet që merren me investigime, me hetime, për të siguruar se mbi të gjitha, secili shërbëtor publik, përfshirë dhe SPAK-un, dhe deputetët, dhe ministrat, dhe kryeministrin, dhe kryetarët e bashkive, që të gjithë që paguan me taksat e popullit, detyra parësore jona është që të jemi gardian të parave të popullit. Jo abuzues me parave të popullit, por gardian të saj. Në thënë kjo, nuk ka asnjë numër socialistësh apo demokratësh që shkojnë para dyerve të SPAK-ut që e dëmton, të themi, përkundrazi, në vlerësimin tim e forcon. I forcon partit politike, sepse forcon besimin e qytetarve në partit politike, në sensin që i pastron ata prej njerëzve të cilët nuk shkojnë për të bërë punën, nuk shkojnë për të bërë detyrën, por shkojnë për të parë intereset e tyre të ngushta personale apo të grupit.